Në momentet e njohes e Sali Berishës me emrin e Remzi Hoxhës, nëse të ndalim pak të zoti Hoxha, tek momentin që Berisha thot atentat ndaj Kiro Gligorov, pastaj atentat ndaj ti, çfarë është kjo histori se duket diçka krejt ndryshe me atë që ju tregoni? Shive, babi im do të thotë ka qenë nga figurat e rëndësishme të kosovarëve që kanë jetuar në Shqipëri. Po. Dhe nuk është e vërtet që babi im të është njoft me kaq shumë personalitet e Shqipërisë dhe ky të mos ta ketë njoft babin tim. Një. E dyta, babi im do thotë ka qenë shumë i kërkuar nga UDB-ja. Dhe normal që për ta ka qenë një pengesë e ardhshme. Dhe aktivitetet e tija kanë qenë pengesë e ardhshme kundër regjimit sërb. Dhe është e vërtet që kur ndodhi atentati i Gligorovit, ai kompjuteri që është roboti, që jep karikaturën se kush mund të ketë qenë, ishte shumë e ngjajshme me ftyrën e babit tim. Mirë po, me hetime doli që ishin bulgar apo ku e di çka do thotë, dhe shteti i Maqedonisë i ka gjetë autorët, kush kanë qenë ata që i bën atentat Gligorovit. Dhe ky tash mundohet që ta përfshi emrin e babait tuaj në ngjarje, po pse? Se kjo është pak e rëndë, qofse se ajo është një akt terrorist atentati ndaj Gligorovit. Është e rëndë, do thotë edhe ky do të thotë mundohet të fletë gjithçka vetëm për ta hequr përgjegjësinë nga vetvetja. Duhet ta ketë të qartë Sali Berisha që mua nuk më intereson fare as për Sali Berishën, nuk më intereson fare as për zgjedhjet. E thotë që e kemi ngritë çështjen pa asnjë arsye kur ka pas zgjedhje. Por ne nuk kemi faj që zgjedhjet janë në përvjetorëre. 21 tetor është me 21 tetor, nuk është as në janar, as në mars, as në qershor. Domethënë 21 tetor është në tetor, me 21 tetor. Dhe domethënë ne zakonisht e kemi ngrit zërin në përvjetor, por e kemi ngrit zërin edhe kur ka pas ndonjë seanc, kur ka pas ndonjë aktivitet, kur ka pas ndonjë padrejtësi. Ka pas zhvillime të reja çështje. Po pra, domethënë 90 herë për 4 vite 90 herë është shty proceset gjyqësor, 90 herë është e dokumentume. E pat aty, do më thënë, Gjevat Hana, do më thënë, gjithë angazhimin e ti e kishte që ta grumbulloj, do më thënë, komplet faktet për me i dënu me dënimet më të rënda. E mbytën atë, vdiqa i, erdi Elizabeta Imeraj, një argate e Berishës, ditën e parë, kërkoj, e pat aty në dosje, kërkon nga kriminelet që e kanë kry krimin ta tërheq padin, akuzën, am kupton? Kjo ishte shok edhe për trupin gjykus, ose të pak të nashtu e duk, po për ne familjarët dhe për media që ishin prezent aty, ishte një shok. Dhe kërkon për dy persona që ishin fizikisht aty, që të mos dënon, dhe në prokurorit duhet kërkojt që dënon, jo të mos dënon, dhe personit që nuk ishte aty, që ishte narati, Ilir Kumbarës, vetëm 13 vjetë. Dhe, do thotë, pastaj gjykata vendosi që, okej, këta dy ti dënoj, po ato dënime ishin të amnestume, dhe këti jo 13, po 15 vjetë ja dhanë Ilir Kumbarës. Në ngritën e 2 vjetë. Dhe, po pra. O në munges. Po, në munges. Dhe, qka ndodhë pasaj? Avni Koldashi dhe Arben Sevgjini thonë, jo, ne nuk duham as të dënojme dhe të amnestojme. Ne duham të jemi fare të pasur. Pafesi, absolut. Dhe, duke qenë që edhe prokurorin, edhe gjyqësin, gjitha ta që i patë... Shohem në njerë vendime dhe lutëm regjisë, vendimi parë. Se unë i vrejtë që... Pa tjetë, jo, se do flasë i dhe e tonë... Pesë që apelit është komplet e shkarkuar, pakën
tre nga ata apo katër gjyqtar kanë qenë gjyqtar të Partisë Demokratike. Po, e bën dënimin ashtu siç deshën vetë se i kishin gjitha organet në dorë, edhe prokurorinë edhe drejtësinë dhe dënimin e dhan e çëndisën ashtu siç deshën vetë. Po pak a shumë mbi këtë bazë është. Po mbi këtë bazë është edhe gjykata e apelit. Po, çfarë ndodhi në proces? Mbetën pak te procesi. Se këtu kemi kanë nisur, nuk është se kanë nisur në 2018, më falni, 2018 kur Indiri Xhevat Hana në prill të këtij viti e çovi në gjyq, kjo është se kanë nisur pikërisht në vitin 1995 kur U zhduk dhe patën një kallëzim nga punëtorët e kompanisë Albatros, cilët duke parë situatën që e përlan zvar Remzi Hoxhën dhe futën atë makinë, me vrap kanë vrapuar në drejtim të komisaratit nr. 3, ku kanë bërë dhe kallëzimi. Kallëzimi është marrë nga një oficer Ilir Xhepa, a Ilir Xheka në Mosgaboj, është trajtuar me shumë rigorozitet dhe është marrë i gjithë deponimit të tre dëshmitarve që kanë parë. Janë marrë dhe targat, sigurisht dhe targat është marrë informacion, sepse fillimisht është menduar se kemi të bëjmë me një rast kriminal ku si pasoj konkurencës mund të ishte influencuar nga një biznes tjetër dhe mund të ishte rrëmbyer dhe vrarë. Dhe pandaj dhe policia ka trajtuar në të rast dhe gjithmonë prova e parë që ishte targa të R24-29C. Dhe me njëherë është kërkuar informacion policisë rrugore, por edhe Ministrisë Brendshme e cila kishte gjithë regjistrat e targave në atë periudhë. Dhe pasi kanë konstatuar ta zyrtarët e saj kohë që kishin të bënin me një targë shtetërore dhe me një makinë që përshtatet që nga karakteristika, ngjyra, tipi, por edhe të dhënat e tjera që ishte e shërbimit informativ kombëtar dhe shërbimi informativ kombëtar të makinë e përdorte për të dhëna dhe për operacione operative sekrete, jo për shërbime zyrtare apo për shërbime postare që mund të përdorën makinat të ndryshme, atëherën kanë filluar që të tërhiqen që të gjithë palët, që nga policia, qofte edhe nga Ministri e Brendshme, por qofte edhe nga Shiku, dhe duke e mbajtur çështje konstante si diçka dhe familjarëve nuk është dhënë informacion. Prokuroria e Tiranës e ka marrë çështje në dorë, por si prokuroria në atë periudhë, nuk është arritur dot të zbatojë. Kthehemi te kjo, se kjo ishte ajo që shkoi në gjykatë. Pra, kemi ne rënda, pra. Të marrëm një analizë tim. Bëhet fjala për niveli më të lartë të gjykimit në Shqipëri. Gjykata e krimeve të rënda. Para se të vëmë këtu, kemi pas çështja është pezulluar, është rihapur, ka pas arrestime, siç e tha dhe Berisha. Arrestimet janë nxjerrë të paligjshme nga anë e gjykatës, ata kanë marrë dëshpërblime, ka rinisur prapë pezulluar, ka shkuar deri në gjykatën e deri në prokurit përgjithshme, e ka trajtuar Xhevat Hana në prokurit përgjithshme, dhe kur është hapur prokuri e krimit të rënda, kjo çështje i ka kaluar prokuris krimit të rënda, apo jo? Po, pra. Sepse erdi një institucion i ri, siç më pyetët ju në fillim të emisionit, a mund ta marrë spaku tani? Në atë kohë erdi prokuri e krimit të rënda në 2004, dhe kjo çështje i kalove një prokuri kompetente dhe me një strategji hetimi dhe dinamik hetimore ndryshe nga Prokuria e Tiranës dhe Prokuria e Përgjithshme. Xhevat Hana e ka marrë çështjen në dorë sërish në Prokurinë e Krimit të Rënda, atje ka pasur një hetim ku për herë të parë gazment gazetete ka ardhur në bashkim gazetete ka ardhur në Prokurinë e Krimit të Rënda, është pyetur, ha? Është shoqëruar me polici, sepse edhe pse Xhevati u rikthye nga ekzili i tij. Po pra, edhe pse Xhevati i kërkonte si dëshmitar që të paraqitej në vullnet të plot, ai sërish nuk vinte. Prandaj them që këtu është një dorë shtetërore që është një makinacion apo një trinom. Çfarë vendosi, çfarë konstatoi Xhevat Hana dhe a ndryshon, le të themi, puna e tij nga prokuroria që mori më pas çështjen? Personat përgjegjës. Po. Që kishin DNI për këto operacion sekrete, ishin Arben Sevgjini, i cili ishte drejtori i drejtorisë së Shikut për Tiranën, Ilir Kumbaro, i cili po ashtu ishte drejtor apo inspektor, Nikol Dashi dhe Mosgaboj Budion Meçe. Ishin katër persona që ishin përgjegjësit kryesorë që kishin dhe kontrollin territorial të Tiranës, ku kishte ndodhur dhe vendi i ngjarjes, por edhe që kishin DNI për këtë operacion sekret. Sepse kemi një ngjarje që zhvendoset një ngjarje tjetër. Nga Tirana zhvendosemi në Vajin, se në Vajin ka luajtur Gërbaçi pasaj, se në Tiranë thjesht është rrëmbyer. Dhe pasaj atje është bërë gjithë fabula e ngjarjes. Po. Dhe i ka çuar të katërt të pandehur. Po. Çfarë kërkoi Xhevat Hana? Njëri ishte në mungesë Ilir Kumbaro, sepse ishte shpallur në kërkim dhe kishte të dhëna që ishte në Angli, po më vonë u arrestua. Po. Në 2000
mos gaboj, 2008-ën është arrestuar dhe si përfundimisht sërish edhe atje u arritu të arratiset, u është arrestuar si shetës Kosovar me emrin Shaqja Shatri në Angli dhe dështovi sërish shteti shqiptar. Jo, Berri, çfarë kërkoi të lutem? Prokurori Gjevat Hana. Prokurori, sepse ai më pas kërkoi nga jeta. Shkodani, se prokurori Gjevat Hana nuk kërkoi gjë. Po, sepse sa arriti dot të çonte pretendën. Nuk arriti dot të çonte pretendën e tij deri në fund. Po. Për shkak të zgjatjeve të mëdha, ky gjyq ka zgjatur disa vite. Po. Dhe në këto kushte pas ndarjes nga jeta të Gjevat Hanës, çështjen e merr Elizabeta Imeraj. Dhe Elizabeta Imeraj pasi zhvillon disa seanca gjyqësore, del në konkluzionin që ja, disa nga akuzat, deklarimi fajtor disa nga akuzat kryesore dhe të rënda pa? Që Gjevat Hana kishte ngritur për këtë të pandehur, i tërheq në seancë gjyqësore. Po, pse i tërheq? Kemi sepse një pjesë e këtyre akuzave, një pjesë e këtyre akuzave sipas prokurorës ishin amnistuar dhe një pjesë të këtyre akuzave nuk kishte sipas gjykimit të saj nuk kishte element që të provonin veprën penale për cilat ata ishin akuzuar nga Gjevat Hana. Pa? Kjo pasi së pari nuk ishim akuzoheshim për rrëmbim dhe torturim, në një kohë kur nuk ishim kufon, pra sepse rrëmbim, torturim e pasoj vdekjen, është ai, por nga ana tjetër nuk kemi kufom, thoshtë, dhe në kushtet kur nuk kemi provën kryesore, pa? Nuk mund të ngrem dhe nuk plotësojmë elementet e kësaj vepre penale dhe për cilin ne mund të kërkojmë dënimin e këtyre individve. Dhe në këto kushte është reduktuar akuza duke arritur që të vetëm ndaj Ilir Kumbaros. Ilir Kumbaro të paktën në disa nga deklarimet kryesore, sepse duhet të thënë edhe diçka që i gjithë procesi gjyqësor ndaj Ilir Kumbaros është bërë në mungesë, edhe Ilir Kumbaro nuk ka pasur mundësinë e tij që të japë oponencën apo observacionet e tija, qoftë edhe për dëshmitar. Disa nga dëshmitarët e kanë përmendur që ne e kemi marrë dhe ja kemi çuar Ilir Kumbaros, në mos gaboj, në vajin të Lezhës. Dhe prandaj Ilir Kumbaros i ka ngelur dopjo gjashta në këtë vendim, sepse jo vetëm që ka qenë në mungesë, por ka qenë dhe në disa dëshmi e kanë përmendur që ai ka qenë pritësi në vajin të Lezhës. Sepse në vajin të Lezhës kanë qenë gati 4 apo 5. Çfarë pozicioni ka pasur Ilir Kumbaro në shik në atë periudhë? Në mos gaboj në ndretor. Në ndretor i Tiranës. Në mos gaboj, sepse ka ngaluar disa vite. Shefe ka pasë Arben Sevgjini. Pra, Arben Sevgjini ka qenë shefi i Ilir Kumbaros. Nuk e kam të sigur, por në mos gaboj ka qenë në ndretor. Për qarkun e Tiranës. Më profesion është matematicien, nga Rogozhina, por nuk di të them më tepër saktësisht se çfarë ka qenë. Të vendimarrje në mos gaboj në 22 nëntor 2012. Si e pritet Okay. Hoxha? Do të thotë e pritëm kishim dy ndjenja. Ndjenja e parë ishte një ndjenjë e një fitore të vogël sepse u dëshmua, pa? U vulos që këta janë personat që e ka rëmbyer. E kishin rëmbyer babin tim dhe që 17 vite pa? Thoshin që ne nuk e njohim, nuk kemi ndëgju për te, nuk dim asgjë. Gjë që edhe Berisha e thot, por ja ku janë dëshmit. Pa? Se çka kanë bërë këta? Këta momentin që e kanë vrarë babin tim, momentin që kanë ndrur jetë babim, pa? Nga paniku janë mundu ta fshehin çdo gjurmë. Duke përfshi edhe gjithë dokumentacionin e operacionet që e kanë udhëheq. Dhe gjitha aty në survejimeve që e këshin bërë babit tim, Avdyl Loshajt, Ziso Kristopullit. Dhe që ka ndodhë, do të thotë normal që edhe këta, sa do që matematicien të njerës të menqër e ku e di qka, kanë lënë gjurëm, sepse janë njerës dhe gjithë njerësit janë të gabushëm. Dhe që ka ndodhë, Gjevat Hana, përveç dëshmitarve që i merë dëshmit, dhe e bën konstruksionin e rastit, shkon edhe në financa të shikut. Dhe aty i gjenë gjitha blokun e dietave të karburantit, të hoteleve, do më thonë, me dit e me orë dhe me shuma. Të personajëve në fjallë. Të gjithë personajëve në fjallë dhe në këtë mënyrë, do thotë, i ndërton gjitha
dëshmit. Tash, mënyra se si ka ik Gjevat Hana, dhe... Ju patët kontakte me të si familje? Ne kishim kontakte dhe një farë mënyre ishte pak edhe e çuditshme se do më thonë edhe me ne rrinte në distancë dhe pa marë parasysh nuk e diun qka kanë ndjejaj si person, po edhe ne në mbante në distancë, po që në retrospektiv shihet se ka bo një pun të shkëlqyshme për kundër gjitha pengesave që i kishte. Më dhe se kishte pengesa në çdo aspekt, a i kishte arrit që ta konstrukton të gjithë në gjarjen dhe t'i siguron të gjitha dëshmit e nevojshme dhe t'i hedhë të para drejtësi se këto, po t'kishte qenë gjallë Gjevat Hana, a i do kërkon të dënimin maksimal të treve. Dhe do tëtë jo si që bëri Elizabeta Imeraj që do tëtë si prokurore, në vend se prokuroria të kërkon që dënohën, ajo kërkon që të shpallën të pafajshëm. Ajo kërkon të shpallën të pafajshëm. Dhe do tëtë e kurdisën në atë mënyrë që të jepej dënimi më minimal, që për ne do tëtë ishte edhe një therje në zemër. Në qatë. Goditje e dytë. Prapë të thotë fakti që u dëshmu, sepse ne e dinim që nga dita e parë, dhe më dhënë njerës të shumët thoshin që këta e kanë marë, këta janë emrat, i kishim emrat, por thoshin të lutë të mos folë se më shkon koka.